Andajot, neve muslimanët futim në kishë për të parë se si është ndërtuar dhe se si është ajo për brenda, ajo për adhurim, asë në kohë adhurimi, lejohet. Lejohet që një jotë futet, shohi, për kuriozitet nuk asë të loj problemi. Fetarisht, nuk përbën asë një loj problemi. Por se nuk do tjetë kohë adhurimi, kur ata adhurojnë, në mënyrë që mos përfshihesh në adhurimet e tyre, apo në adhurimi që ata bëjnë. Po edhe për të parë njëri u mirësin dhe mërkullin e islamit, nga njëherë njeriu, do të thonë, nuk e kupton madhështinë e kësaj feje dhe bukurinë e kësaj feje dhe mrekullinë e kësaj feje vetëm se kur sheh se çfarë bëjnë të tjerët ose çfarë objektesh kanë, aty e kupton se si Islami nuk është larg adhurimit njerëzve, adhurimit krijesave, punën e ka vetëm me Zotin, i drejtohet vetëm Zotit, i lutet vetëm Zotit. Është mrekulli e madhe, do të thonë, kjo puna e islamit për mënyrën se si i trajton islami gjërat, për mënyrën se si i ka dhënë çdo gjëje vendin e duhur, pra Zoti është absolut i pa imagjinueshëm nga mendjet me njerëzore, si do që të imaginohet nuk është ashtu, si do që mund të mendohet nuk është ashtu, për derisa ka arrit mendja njëriu ta imaginoj, nuk është ashtu, maro historia. Pasta janë engjyt, prap janë të pa imaginueshëm, sepse janë botë e fshehtë. Po edhe si kur ti ishin të imaginushëm, sepse thuhet për këto që kanë krahë, këtë gjonë e tjere e tjere, prapë nuk lejohet adhurimi i tyre, nuk lejohet që të drejtohesh, të lutesh, të kërkosh, apo të i përdohesh si ndërlidhës me Allahun. Po kështu dhe puna e profetve, janë njerëz, kanë nevoj për Zotin, jo më të lutesh atyre për nevojët e tyre dhe për halët e tyre, e kështu me radhë, pra islami, mrekullia e Zotit, ja jep gjithë cilit vendin e duhur dhe njëri nga njëherë duhet futet në këto vende për të parë mrekullinë e Zotit në islamin e ti. Se si kjo fe, do më thënë, e ka adhurimin e Zotit gjën e qëndësishme, thelbësore dhe rinësore dhe boshtin bitë cilën silët feja dhe besimi, dhe pasaj çdo gjë tjetër përveç Zotit ka një pozicion të caktuar që nuk mund garoj me Zotin apo nuk mund tjetë ortak me Zotin, po kështu dhe krijesat e Zotit, elhamdulillah. Pra e rëndësishme si përgjigje, do të thonë nuk ka problem, lejohet, fetarisht nuk ka asnjë lloj problemi.